sot qytetarët na dhanë më shumë energji dhe pozitivitet për ta çuar deri në fund misionin dhe ndarjen përfundimtare me atë parlament për të cilën për 27 vjet shqiptarët kanë shpresuar që jemi në demokraci, por që na ktheu mbrapsht. Sot opozita dhe deputetët e opozitës janë të lirë. Janë të lirë nga kapja e çdo zinxhiri politik i cili është i lidhur me krimin dhe më shumë se kur ajo që çfarë ndjejnë deputetët dhe çfarë ndjej dhe unë vetë personalisht është që më shumë se ç'të kushton liria nuk kushton asgjë tjetër dhe liria është një gjë nga gjërat më të mira, sepse në fund fundit morali dhe përfaqësimi që kemi në atje nuk është që të përfaqësojmë grupet e interesit, oligarkët apo kapjen e individëve të caktuar, qoftë kjo nga drejtësia apo qoftë kjo dhe nga krimi organizuar apo nga lëshverishet e caktuara. Kjo është problemi, a ka deputet të tjerë të Lizës Socialiste për Integrim përveç zotit Koka në listat që pasojnë deputetët aktuar që mund të largohen drejt majorancës? A keni ju një komunikim me ta? Grupi teknik po punon, por këtu nuk është çështje deputeti, këtu është çështje fryme. Kush deputet do të përfundojnë kazan të lerave si ato deputetët e Ukrainës, le ta provoj. LSI, opozitën, shqiptarët nuk i mbajnë peng as inçerilatorët, as tenderat, as vetingu dhe as gjë tjetër. Faleminderit.